Rikthehen protestat në Tiranë. Regjizori i njohur zbulon çfarë do të ndodhë pas ditën e sotme dhe kush do të dalë në rrugë. Pas ditën e sotme do të rikthehen sërish protestat në Tiranë. Regjizori Robert Budina ka paralajmëruar se ditën e sotme do të protestojnë në orën 18 para Ministrisë së Brendshme artistët pas dhunës ushtruar ditën e djeshme ndaj aktivistëve. Për mediat, Budina tha se shoqërimi ishte shkelje flagrante të drejtave të njeriut. Në orën 18 do të protestojmë para Ministrisë së Brendshme. Pas ditën e djeshme, disa aktivistë u shoqëruan nga policia në zonën para teatrit, ndërsa ende nuk dihen arsyet. Policia shoqëroi Astrid Serenajn, Ergys Mërtirin, Donald Martinin dhe Gentian Hasani. Regjizori Budina tha se ditën e djeshme, aktivistët thjesht donin të hynin në pedonale, ndërsa akuzoi policin për dhunë.